Aman, Luis, të lutem të na thuash çfarë loje po luan, se ke shumë pyetje në lidhje me këtë temë. Çfarë loje luan në telefona i burri jot që është fiksuar kaq shumë? Nuk ka Është një loj. lojë që ma nxin jetën çdo natë. Nuk ka loj, nuk ka loj. Po çfarë është? Game. Shikon, më son se si kujdeset për fëmijën që do vinë. Është i përkushtuar, nuk është lojë. Apo jo? Jam duke kalu këto Ti e misionit e di që vështira. edhe 3 muaj koke për Jam duke kalu t'luajtur. këto misionit e vështira, mi alon gati. Kur jot që është fiksuar kaq shumë. Nuk ka Është një loj. lojë që ma nxin jetën çdo natë. Nuk ka loj, nuk ka loj. Po çfarë është? Game. Shikon, më son se si kujdeset për fëmijën që do vinë. Është i përkushtuar, nuk është lojë. Apo jo? Jam duke kalu këto Ti e misionit e di që vështira. edhe 3 muaj koke për Jam duke kalu t'luajtur. këto misionit e vështira, mi alon gati.